sa shumë gjë i lartë në qiell. Oh, po shohë një këtu. Afër meje, shumë pranë teje. Dritë e paqe ka gjithkund. Janë si ne, as janë si ne. E habitur pyes shpesh veten. Janë një shpirt kristal mbi re. Thyjnë barjera e çdo gjë tjetër. Lehtë afrohen dhe lehtë ikin. Ikin vinë dhe na rin pranë. Na vështrojnë plot ëmbëlsi. Plot buzëqeshje ata kanë. Kanë një shpirt arë dhe thesar. Bëjnë veç mirë e s'bëjnë shamat. Na ndihmojnë nga çdo rrezik. Kaq të ëmbël, o si janë. Sa shumë ëngjë i lartë në qiell, po i shoh, spresin nga dalë, zbusin hallet e njeriut, dritë dhe paqe, anë mbanë. Mm-hmm.